Kthehet në pikën zero procesi Mojsi Habilaj dhe tre antarëve të tjerë të grupit kriminal të drejtuar prej tij. Gjykata e apelit të posaçëm vendosi të prish vendimin në shkallës së parë dhe të kthejë për rigjykim dosjen penale ndaj Mojsi Habilaj, Fatmir Minaj, Meridian Sulaj dhe Nezar Seitit, përderisa gjeti shkelje të rënda procedurale. Procesi gjyqësor pritet të nisë nga fillimi, por këtë herë me një tjetër trup gjykuese. Mojsi Habilaj ishte dënuar me 15 vite burgim nga gjykata e posaçme për akuzat e trafikut të narkotikëve kryer në kuadër të grupit të strukturuar kriminal dhe e trafikut të narkotikëve mbetur në tentativë. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, ai do të vuante 10 vite burgim. Për të njëjtat akuza, të pandehurit e tjerë u dënuan secili me nga 13 vite e 6 muaj, por ju ishte reduktuar dënimi në 9 vite. Grupi kriminal i drejtuar nga Mojsi Habilaj u godit nga drejtësia italiane, e cila i gjeti fajtor dhe dënoi me 15 vite burgim, por gjatë kohës që ndodhi në arrest shtëpia i Uaratis. Sipas drejtësisë italiane, grupi kriminal kishte trafikuar sasi të mëdha hashashi nga Shqipëria drejt Italisë. Për lidhje me këtë grup kriminal u hetua dhe ish ministri i Brendshëm Semir Tahiri. Ky i fundit është dënuar nga apeli i posaçëm me 3 vite e 4 muaj burgim për akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërsa ju rrëzua akuza për trafik narkotikësh në kuadër të grupit. Semir Tahiri aktualisht po vuan dënimin, ndërsa prej që çështja e tij të shqyrtohet nga gjykata e lartë, atje ku kërkon pafajësi, ndërsa SPAK këmbëngul për dënimin e ish ministrit me 12 vite burgim.